Ne rikthemi në program miq në pjesën e tretë në orën e tretë, saktësisht ora është 9:26 minuta. Shumë kurora kanë dalë, janë vendosur në kokat e vajzave shumë të bukura në Kosovë, por ajo është cilësuar si vajza më e bukur e Prishtinës, edhe me sa duket në mënyrë jo zyrtare mban këtë kuror prej jashtëzakonisht shumë vitesh. Pas 13 të tillave, ajo nga ish Miss Universe Kosova 2008 rikthehet në opinionin publik sa herë me një detyrë të re. Si politikane, bëhet fjalë për Zana Krasniqin. Është një ndër vajzat më të bukura shqiptare, pasi 13 vite më parë u shpall Miss Universe Kosova 2008, edhe më tej vijoi karrierën si modele ndërkombëtare. Prej disa vitesh ajo ka krijuar familjen e saj dhe është bërë nënë e 4 fëmijëve, duke ruajtur me shumë fanatizëm jetën private dhe duke preferuar të qëndroj sa më larg medjave. E bukura e Prishtinës këtë verë njoftoi se ka vendosur të angazhohet me politikë. Pas 10 vitesh mungesë në ekran dhe intervista, Zana Krasniqi vjen sot në një rrëfim për familjen dhe angazhimin politik ekskluzivisht në Wake Up. Ju e kuptuat për këtë do flasim, është absolutisht një ndër më të bukurat edhe meriton edhe statusin e politikanes më të bukur në Kosovë, pa diskutim. Shumë vite munges, Zana Krasniqi, mirëmëngjes dhe mirë se na erdhe, sigurisht që na kishte marrë mandat disi për të parë në media, sepse ti ke vite që je tërhequr nga jeta publike në një farë mënyrë, dedikuar krejtësisht familjes tënde dhe karrierës tënde. Na trego pak si kanë qenë këto vite për ty. Mirëmëngjes. Pas 10 viteve pauzë. Kjo është intervista ime e parë. Pauzë, nëse do mund ta quaj pauzë. Jo pauzë, jo. Do më thënë se vetë pauzë nuk kanë qenë. Pauzë mediatike. Ne do kënaqeshim shumë të shikonim thjesht në televizor, në çfarë do lloj ekrani, po jemi 100 fish më shumë të kënaqur për faktin që ti rikthimin për një intervistë vendose ta bësh me Wake Up-in, sidomos në ditën e parë të sezonit që është nderet dhe kënaqësia më e madhe për ne. Na në Prishtinë thonë për kom të hajrë. Për kom të hajrë. Ne themi që na bëre këmbë. Ba, këmbë mirë, këmbë mirë. Po tash ma si prezantime që ma bët se dija po e mbajt aman ati të lëndë. Jo, je shumë mirë. Zanë, të kam betur ndo një peng nga karriera jote si modele, një karriere mirë, e vlerësuar, që publiku e ka dashur, e ka përqafuar, dhe të ka ndjekur këmba këmbës, le themi, duke qënë se ti për vite me radhë ke qënë një ndër vajzat më të bukura të shqiptarisë. Po tani që e mendon pas gjithë këtyre viteve, tashmë je nën, je angazhuar në politikë, kur e mendon atë kohë si modele, ato vitet karrierës? Mendon që diçka mund ta kishe bërë ndryshe, mund të kishe bërë diçka tjetër? Ke ndonjë peng? Po. Mas pari po lidha në ata që jam konë shumë in në përmedia në atë kohë, ndoshta kjo shkëputja ime kishte të bënte me mediat, se pritëshin shumë prej meje. Edhe nështë ajo pritëshmëri e madhe, mu ka stëpu ma shumë. Të bënd depresioni, i farmi. Ka qenë si loj presioni, se pritëshin që ka po bëjon. Edhe unë vishë kisha vendos me marë drejtim tjetër, edhe thash, okej, okay, nuk e du me rritë fmit në qatë presion, du vesh mu shkëput, pa fjallë, vesh me vazhdu jetën të mësi. A kishe një ëndër një plan, që thotë, okej, okay, se për hirit e tuar, për bukurinë dhe për faktin kushtesa njerëz përpara se të bëhesh e famshme të kanë thënë që shikoj se ti je ke tiparet për një modele. Pra njeriu ndërton një lloj skenari që do i hyj kësaj bote apo çdo gjë ishte rastësore për ty? Nuk ka qenë çështë e rëndësishme. Më kujtohet fillimisht shumë herët, 13 vjet i kom pas kur e kom taku Fadil Berishën për herë të parë. Edhe ish shumë, hala nuk ish kur gjo, nuk më ishim na me dhe përtu jashtë. Edhe kur mpa i tha, ti tha ki mu bo modele në Amerikë. Edhe unë thash, s'ma mërmenja, kom qef shumë vi s'ma mërmenja. S'besë si shkuj në Amerikë. Nuk besova, edhe Fadili insistoj shumë, insistoj edhe unë isha atje, isha në dyrë ta mën ku dohet. Po lidhme edhe me pytjen tënde. Vjen një moment kur je bash ku dohet. Edhe fillon dështa me endini zbrasti, ti jemi qata njerëz, jemi vendin e duhur, po kur shkën shpi e kini zbrasti. Ti esh bësh? Isha bësh. Edhe që aty fillova me vetë vetën, isha shumë e re,
Thisha, është që kjo që ka ti pëdon, është që kjo që ka ty pëtë bëndë ljumë të. Qëfar të mungon të? Nuk e di, është diçka një zbrasti. Po nuk e zbulove në vijë? Nuk e zbulova, diri sa një diçkova i thash shoqes time, thash, Adrian, thash, unë du me bu bebë. Ajo, zana, e normal, ti je në kulme. Thash, se di, thash, po më duke që ajo o kam vynë mu njetë, po du me u plëcu. Që kjo thash po mënojnë që po mënojnë që më vlecon. Nuk plecove kolaj, të deshën 4 fëmi për të plecuar. Jo, nuk u plecova kolaj. I pache me jetë, do me të. Faleminderit. Me jetë me shumë. Nuk i bi pishman asniherë për vendimin të. Edhe nëse e kisha këty kohën, e mendoj si ko shumë të mirë, do me thonë, pjesën si modele, është një prejkove më të mira. Më të bukra. Më të bukra, po tash thëmë, nëse i kisha pas këto men, e ato mundësi, Ne kemi një shpërje Shqipërije dhe kjo do të vlirë për çdo brez dhe për çdo individ ma merë mendja më bëz dhe njëherë nusë se di unë si nusë loj. Kjo do që më pasi e ke kaluar eksperiencën, tani më ti di se si edhe të cilësh. Po. Zana, ti the një gjë shumë të rëndësishme, edhe një gjë që ndoshta duhet pak guxim për ta thënë. Shumë prej modeleve mund ta mendojnë, po jo të gjitha e thonë, sepse nuk duan t'i thonë jo një ëndër të madhe. Një mundësi edhe një trampolinë siç është modelingu në Shqipëri dhe në Kosovë, që tani më po i hap rrugën edhe vendeve tjera për t'i marrë këto modele nga Shqipëria. Çdo gjë dukej si bukur me këtë shkëlqimin, po ishte bosh. Po. Majsa ti nje, majsa misi dhe shoqërike, a nuk është mendimi për këdo që është në botën e modës, po jo çdo kush ka guximin ta thotë me zë të lartë? Unë mendoj, ndoshta jo të gjithë njerëz janë njëjtë, mendoj që nëse dënë me ditë në të vërtet çka po dënë, çka po një, nëse i ndëgjën djenjat e tua, mendoj që nuk është keq me tregu që ata që e keni, që qatë bëshlëk që është, se e dim që fama është shumë e mirë, ti hapë shumë rrugë, po... Ka adrenalin. Po, ti je gjithë në qendër. Po në momentin që shkon shtëpi, je gjithë vetë. Edhe mu më ka bërë shumë përshtypje kjo. Normal, ndoshta jam pak tip që i koncentrona shumë në këto gjana. Në ndjenja, kanë shumë rëndësi ndjenjat për mu. Edhe kjo ndjenja bëshllëkut, kur shkojshë në shtëpi... Ishte shumë e fartë. Po. Edhe të bëri që në momentin e duhur të merrje vendim. Shumë interesant, se unë rrisha me njerëz shumë të famshëm, me njerëz që janë në të vërtet, dikushi në industrinë e modës, po unë përfundojshë në tren të shku të shpia vetë. Edhe thash, ishtë, do me thonë, mu letke me këta, thash, unë e përri, do me thonë, në për darka, me miqë shumë, me njerëz që janë shumë influencë në këtë industri, po unë në fund, po shkojnë shpia jonë vetë, do me thonë, veç ishtë një zbrasti, ndoshta shumë femna e kanë andër me arrit, ajo është shumë mirë, do me thonë, kur e dojnë qatë punë, pëse mos me bo, po për mu, si zanë ka qenë pak, ndoshta presioni mediatik, edhe kjo ndjenja që duna me dhonë diçka, me dhonë se po presin, zana, mu më ka bu shumë presion. Edhe si undjeve në vim, kur vendose në i farë mënyre që të shkëputesh nga modelingu, të heqesh dorë nga media dhe ti dedikohesh familjes, të bëhesh në, të sillesh një jetë 4 fëmijë, nuk e di, y të shoq çfarë tha kur i the unë dua një bebë. I më shoq e ka provu këtë pjesën e bebave. Edhe tash na kur filluam lidhjen, unë jam rritë me një familje me shumë fëmijë. Edhe unë komendu që ashtu është jeta gjë. Edhe ashtu duhet të kenë gjithë familje të madhe. Po. Edhe kur u takova me këta, kur fillu me bisedu me burrin, me bisedu për beba, unë thash, unë kam i bot gjasht, thash, si mami, thash, se unë e di që vitë që ashtu knaqëm. A i tha, maje tha në men, tha që ke thonë, se unë kam e ta kujtu. Kur e bënë në fmine par, normalisht, po, shumë shti. Po, e pas keni mbajt fjallin të dy? Po, unë e mbajta. Jam si mbërsh, thash, se a i ma kujtën që thot, gjasht i ke lyf. Po, a ka qenë e vështirë për ty? Po, është shumë e vështirë, do më thonë, nuk ka kur gjo ma të vështirë, se me rritë fmi, do më thonë. Përgjësia të që në rritë. Është përgjësi tjetër, është ka shumë a shumë punë se me qenë modele. Do më thonë, jem punë 24 orë, po është shumë interesant se kur i ke, fillon, ajo bëshlëku normal që zhduket, fillon me gjithë vetën, me njohët vetën. Universi rëtullohet rrët fmive. Po, edhe shumë interesant, gjitha jo lodhje, edhe në fund,
shpërblimi është vetëm me buzëqeshje ty. Është jashtë zakonshëm që të jo të ngrohë, të shkrinë zemrë. Po, imagjë se kanë ata buzëqeshje kur kanë amin lajë, do me të përbalë. Po, tani, dëgjo, është mund të flasësh me ditë të tëra nëse ke një fëmijë. Mendo pa kur ke 4 sa mund të zjasësh, po, është interesant, po, me një je ma i lodhën, ma i ngarkum se me 4. 4 rrisin një i tjetër në ta, si nuk e keni bërë 4. Po, bash e ki natyrshme. Absolutisht. Ne do vazhdojmë të flasim ka gjëra të mira në jetën tënde. Edhe ne na vjen shumë mirë për këtë. Faleminderit. Që thotë gjërat janë të bukura jo vetëm nga jashtë, po edhe nga brenda. Ideja është që një familje të madhe në numër kur vjen momenti ti thuash që dëgjoj kam vendosur ti futem me kokë politikës, që gjithë e dim se sa energji, kohë, mund edhe energji të merr politika. E thash dy energjinë sepse realisht ta thim energjinë, energjinë. Po energji. Si, a është i vështirë momenti kur i thua familjes unë do merr me politik? Na ço pak të dyve drejt asaj rrugës. Ishte kështu apo ishte proces? Më shumë ishte veç kam vendosur. Kam vendosur. Okej. Po tash kjo pandemia më duket se i pa disa të mira, nuk kemi që keqe. Shumë të këqija pati, po nuk erdi pa të mira. Dorë bosh nuk ishte. Zbulum, kjo mbyllja na dha mundësi me zbulu shumë të vetja. Kjo mbyllja na hapi. Po. Na bëri politika, na bëri doktora, nutricista. Infermier. Ti pse politikanë, unë dhe Ori kemi pjekur dhe kemi ngrën. Po tash nuk është. Sori, ishte politikanë që përpara pandemisë. Apo a? Okej. Mas pari, po du më jam ndru pak energjinë, se mas i veç të energjia. Vim pak energji pozitive në politikë. A që mirë ato. Edhe, po, edhe do ja dalësh, jam e sigur pak yoga, jo, pak yoga, yoga dhe meditim në politikë. Zanë, fëmijët janë të vegjël. Edhe sigurisht që ata mund të kenë komente për sa i takon fotove të tua edhe simpatistën dhe bukuristën dhe, por nuk besoj që kanë komente për përfshirjen politikë, se asë nuk e kuptojnë se çfarë do thotë. Si është punë, mund të kuptojnë. Po, bashkëshorti çfarë tha, ishte dakord, mbështeti, pati ndonjë hezitim? Normal, ato e kom si këshilltarit. Thash, po e nguci, i thon menaxher. Se normal, na jemi shumë të lidhun edhe gjithçka e diskutojmë para se me marrë një vendim, gjithë e diskutojmë bashkë. Edhe për çudi, Fita, bashorti, ka qenë ai kryesori që më ka shty. Do më thonë, unë veç e kisha si mendim, po ai të e njoftë mirë zanën, të e di qka unë po du me arrit. Mendoj që kjo është rruga e duhur për mu, edhe më kam pështetë shumë. A për fëmijët, se hala nuk e kanë moshën për me kuptu që ka mami po bënë, po ndoshta nuk është shumë këto se kjo politik, tash nuk e di, unë nuk është që jam kyqë shumë në çështjet e politikës. Nuk të merresh me politikën e madhe pa diskutimisht, po, dhe sidomos për këto zgjedhje ti je fokusuar te problemet, po, lokale edhe atë çfarë qytetarëve i duhet për komunën ku, po, banon edhe kandidon tani. Unë në përgjithësi, domethënë nuk është që po bëj po foli diçka që nuk është e logjikshme. Unë vetëm po duam të shty çështjet e ambientit përpara. Domethënë unë aty e ke fokusin. Aty është fokusi im kryesor, domethënë nga nisi ky vokacion. Shqipëria ka një mentalitet, Shqipëria, kur them Shqipëria, të kudo ndodhurit shqiptar në të gjithë botën edhe brenda rrojeve tona, ka një mentalitet që është disi më maskilist. Femër në politikë jo gjithmonë e pret krahapur edhe tenton ta shohë me skepticizëm nga ndonjëherë, edhe kur e them unë duket sikur edhe e konfirmoj si dëshmitar këtë pjesë. Pse ti dhe jo ai? Pse ti dhe jo bashkëshorti? Nga të erdi kjo vokacion, nga të erdi kjo nga të njëtë? Po tash, duke se ka ardhë koha pak mi ndryshu këto mentalitetet e tona. Edhe mendoj që na e kemi ndorë me ndryshu gjithë shka. Femra është shumë e fuqishme, shumë powerful, shumë e shenjtë, unë i thamë. Edhe mundemi me ndryshu këto mentalitete që, do me thonë, janë aktuale vetëm të ne. Më boni shumë për shtypje, fatmirësisht, buri jem është shumë, po më bështetë shumë këtë drejtim. Edhe po në bëri shumë përshtypje kur unë e dhash lajmin që veç po futem në asamble komunale, gjitha komentet ishin, jo në faqën time, po kështu në përgjithësi, në përgjithësi misi dhe ministri, do me thonë, nuk ish
tamam mentaliteti erdhë në shprehje, edhe kërkush nuk e diskutoj, do me thonë që zona u rikthy mas 10 viteve, zona në shtaka diçka ma shumë me na dhonë, me na tregu për jetën, qka pas ka bëhë të 10 vjetë, po, do me thonë veç u kthy në pikën ku unë kom me, do me thonë, mm-hmm. ku ata më kanë identifiku si misi, edhe vazhdu në misi ministri, edhe që aty e shetë që ma shumë se kur, ka nevoj me hi energjia pozitive. Për me ndryshu, ti tani e në fushat, do të thotë të gjithë projektorët një farë mënyrë janë të drejtuar nga ty. Edhe në Shqipëri ndodhë shpesh, si do mos me ferma dhe ato cilat janë mise. Hajde dhe kur në fakt e kem bajtur kurorën e më të bukurës, edhe fundja është një titull që ta ka falë zoti, pasaj edhe institucionet respektive. Por, edhe për ferma tjera cilat janë mise, nga në njerë titujt janë e bukura, shtojzo valja, mm-hmm. nga këto epitetet që në fakt nuk rrinë në rastin konkret, sidomos kur ti do të dëgjohet fjale dhe mendimi edhe kauza që kesi në rastin tënd. E ke ndjerë është... vetën të vënë pozita të vështira? Është shumë, kjo do me thonë është diçka që më ka pengu mas shumëti, po fatmirësisht që e ledhëm pse onë dhe jo aji, fita më ndimoj shumë. Që ta kalosh? Po. Më tha, ti tha i ke hiksoj, tha duesh ta veç me pas një fokusim, më se hub drejtimin, se ti ke me arri që ato që po dënë, veç du fokusu mirë që aty ku je. Që që mos i nga, mos i këshur. Edhe kjo mu ma dha një mbështetje, ma dha një shtytje shumë të madhe, se thash, wow, kur burri jam, po është qika që... Po më mbështet që ka që shumë, se mu do të me mpengun... Me t'interesu që atë ndirë. Po, se më duket tash... kur hin shumë meditim, e kupton që nuk duhet me leju me ta marrë energjin të tjera. Absolutisht. Edhe thash, ndoshta, shqiptarë pak janë të friru, me marrë energjin, me ta dhoni energjin të keqe. Me të marrë energjin e mirë, po, me të dhënë të keqe. Sondajet bëjnë të vetën, për ka një loj sondajit personal që gjithsesi, se mos ai që do t'i futet për dikë, se bën, e ndjen të mbështetjen e njerëzve, a e ndjen se ky vendim i rëndësishëm, por i vështirë njëkohësisht, për t'ja marë pakon familjes për t'ja dedikuar politikës, ka qenë i duri, e ndjenti në Kosovë? Mendoj që po. Mendoj që është shumë rëndësishme unë me qenë aty, se çështjet e mia gjithmonë lidhen me fëmijët, me familje, mm-hmm. me ambient. Mm-hmm. Do me thonë, nëse nuk e kemi një ambient që zhduhet, nuk kemi kur gjohë. Do me thonë, na po mundohemi me siguru të ardhme për fëmijët, me pagu shkolla që trajta, mi ju dhonë një edukim, po mm-hmm. çka në të vërtet na nuk po i kushtojmë shumë rëndësi është ambienti ku ata pirisim. Mm-hmm. Edhe unë mendoj që na krejt si prind duhet më quë edhe me investu në ambient, në frymarje, mm-hmm. në mushkënit fëmijëve. Mm-hmm. Dhe me thonë, pra po thëmë, çështjet e mija janë tjera, nuk janë veçmë politikë. Është kërësisht mjedisi dhe jetesa shëndechme në një mjedis të shëndechme. Edhe unë mendoj që lidhi kaq fort me tokën, nëse mund ta themi kështu. Fakti që edhe për vitesh e marr me yoga edhe meditim. Tash unë mund ta quaj veten si ambientaliste, një herë në shtëpinë time. Mendoj që kur do të bëni ndryshim, duhesh me fillu prej shtëpisë tone. Edhe unë bash bëj shumë biseda me veten, thëm duhet mi u bë thirrje me dal jashtë shtëpisë, se na shtëpiat e dim kriti më e mirë, krejt, po çka po bojmë për jashtë shtëpisë? Mm-hmm. E unë mendoj që ajo është e rëndësishme. Mm-hmm. Mi u bë thirrje tash krejtve, me u çu me dal jashtë shtëpisë, me bë diçka për natyrën, ndoshta se gjithmonë lidhen e ata të mëdhajt na kanë dorë, na s'mundem me bë kur gjë, mm-hmm. jo nuk është ashtu. Gjithçka ndryshon kur ti secili nga ne duke bërë po, pak nga pak. Kur ti gishtin e drejton ka vetja, jo ka tjetër. Ne gjithë pa nga pak mund të bëjmë po të madhe. Tani ti ke shtëpi private. Po. Po. Se po mendoja, është kollaj ta gjesh shtëpinë e zanës në Prishtinë, duke qenë se mund të evidentoje mes të tjerave për shkak të jeshillokut të madh, gjelbrimit, familjes kalule, po ta kishe shtëpinë pallatit, ishte shumë kollaj, do ishte le të themi balkoni më i zgjeduar, po shtëpinë private. I gjelbër. Është e tillë edhe mënyra se si jetoni dhe mënyra se si i keni mësuar fëmijët jetoni. Po. Prandaj mendova jetesën time ndoshta veç me qitë si shembull, mm-hmm. ndoshta nuk është shembulli më i mirë për gjithë, por është një shembull. Un mundohem fëmijët mi rrit në rrugën e natyrës. Mm-hmm. Mundona me i shtimë dashë
natyrën me çdo kusht, ujin. Ta mbrojnë, ta duan. Tash për shembull ata unë nuk po kam nevojë shumë me fol, ata bojnë. Oh, mam, keses, ata e dinë që unë i urrej keset e plastikës, edhe ata si të shojnë. I denoncojnë tek institucioni. Nëse do ketë një lëvizje të fortë në komunë për qesjen e plastikës, apo mediat e plastikës, është sigurt që do jetë zana aty diku nga pas duke e shtyrë fort përpara. Gjithmonë, është shumë interesant se un tash jam në një proces me i hek keset e plastikës prej shtëpisë normal, që filloj me shtëpinë tim. Edhe tash u bë si rregull e shtëpisë, nuk pranojmë kese. Edhe çuditërisht njerëz po na respektojnë shumë rregullën, nuk vinë më kese në shtëpinë tonë. Sa mirë. Tani interesante është që ti kandidon me vetvendosjen apo jo? Po. Në këto zgjedhje je numri 20. Po. Ta themi, këtë nuk e di sa e rëndësishme është, po këtu ka qenë shumë e rëndësishme, kështu 20 Zara Krasniqi. Zan, a ka një politikan që në arenën shqiptare të politikës e ke parë si një model ndoshta frymëzimi? Nuk, jo. Do me thonë... Nuk di këzjet është, apo nuk ka? Ta është përdu mu lidhë me ata qëka mu më ka shty bashkë me vendosë. Në momentin thash, do me thonë, në pandemi, e zbulu më ka pak diçka tretë e vetja. Ishte një kohë kur ishin, do me thonë, zgjedhje. Ishin, fillon me bo disa pa drejtësi. Na të nejtë në televizor të i pa gjithmonë, fillon me pa ku është e drejta, cila është e drejta dhe cila është gabim. Edhe të e pa si lider Albin Kurtin, kryeministrin thonë, aty e kom ni që na si popull kena mundësi tash me shfaq vetëm për mes ti. Se është, ndoshta aj është frymëzim, se për mes leadership i ti, shumë gjenerata, shumë njerëz po mundën me nxjerr ato çka dinë dhe çka mundën. Domethënë, kështu që në një farë mënyrë Albin Kurti ka qenë një shtys që ti të kandidosh tani më me vetvendosje. Kam qenë përkrahse e madhe e vetvendosjes, edhe domethënë para se me qenë aktiviste kam qenë përkrahse e madhe, edhe normal që kur ka qenë momenti me vendosje. Si ke qetur veten aty mes kolegësh politikantësh më? Po tash unë thashtë se s'kam hyrë shumë politike. Unë kam hyrë jam ndru pak energjinë. Po, është tjesh aty. Po, normal. Flasësh me ta, ndoshta debatosh. Po, tash normal. Kjo është çka më po mpret, po mendoj unë nuk ju hit debateve shumë të rënda. Se nuk jam për mua. Duhem maj, domethënë kët pozitivitet që kam. Edhe pse jo ndoshta me dhon pozitivitetin tim në mënyrën më të mirë aty. Po, po mbjen me u taku, po nuk është që janë njëjt, nuk është diçka që ndryshojnë në televizion dhe... Ke ndonjë merak tani më që mund t'jesh angazhuar më shumë për kohën që i dedikon familjes? Të streson dhe po, pak? Po shumë, se po e shoh, nuk jam 100% e fokusuar tani më. Më ka hu pak fokusimi, edhe po nina pak si fajtore, po pra po thëmë, të e pas fitën që po më përkra shumë, ai gjatë gjithë kohës po ma bënë, okej, okay, më sanin se unë jam këtu. Unë jam bohë në bëri. Gjërat kur bënë dyshe, gjëmonë në mirë. E ka dhe një arsye të fundit, dhe me këtë e mbyllim fare, pse në përgjithësi njerëzit që kanë dëshirë të hynë politikës, kanë një familje të madhe, në numër. Fëmijët, pa që një jetën e gjatë edhe shanet, do rritën edhe do votojnë një ditë, kur të mbushin 18 vjetë, shu që jeta është e gjatë. Bravo, me laps edhe me letë. Mos ishte gjë në një këshu si nga pengjeja kjo, edhe për mua duhet filloj të mëndoj. Mosajë. Duhet të filloj të mëndoj për votuajnë si të të arë. Nëse ti e ndje edhe këshu, është problemi ju. Po që kemi skaletë ndërko? Skaleta ishte... E jashtë zakonshme sot. Ishte skaleta me buje që kemi patur një herë, edhe falenderit Aida Tuci që s'kishte fare kështu. Zama, falenderit shumë që ishe me ne. Shumë falenderit Zama. Nisëm bukur me ty. Më vjen mirë që e dhonë mas 10 viteve, po ata një intervistë me energji kaq të mirë. Faleminderit shumë. Ne të presim prapë në studio, të presim në Skype, nga të duash ti, sa kohë që ke lajme për të na dhënë ngjarjen e rëndë. Dhe të premtojmë që do të prezantojmë asambleistë Zana Krasniqi. Shumë suksese dhe fitore për ty. Suksese dhe fitore për ty. Sa bukur i bie dielli i Zanës në portretin e saj, aq bukur edhe aq ngrohtë dritçov dielli për ju miq. E nisëm këtë program të shihemi nesër kalofshi. Palesi do dritçoj nesër dielli për ju miq, kështu që shihemi nesër, mirupafshim ditën mbar gjithë.